ose ushtria. A kanë thonë Kosovë këtu që s'ka ushtri, që ta qenë pushtet? Po. Kosova s'ka më pushtet i pavarur, ka thonë Albin Kurti. Kosova s'ka ushtri. Kosova, kur s'ka me ka e pavarur? Që ta njerë s'ka më punë? Gjitha që tu se di kanë, e se dolin bën paratë para ushtrisë Kosovës. Të me kërë se kanë pas tonë zjarë fiksa. A dini për djemë se sërën sërë randë, a konë negociata për me kryu të me kërën. Në 99. Pra ta thash, kur falem pak me, në dina krenarë që nga pjesë e këtë një procese. Ju nuk mëni me morë me menë se sa fështije ka qenë transformimi u qëkës në të me kë, për me rujtë bërthamën, e ushtrisë. Falë, vendosmërisë, po jo vendosmërisë në stilin, o që shto jo, vendosmërisë, vendosmëria në qëndrem, në veprem, po me një gjungë të pjekur, e me një refleksion të pjekur, e të meqëm kemi arritë, mendimin e meqve me rujtë u që kënë me këtë të me kë, që këtë rasë, kërës arre për shumë takimi fundi ka qenë me Clarkën, me gjenarën Clark, kër e kemi vendurës Pentagon, edhe uniformin që ka pasë të me kë, edhe emrin të me kë. Kër pa flasë që tu, po flasë për që ta burra që janë atjen hakë, që ta kënë qënë. Bravo. Që ta kënë qënë.